sepse ka një çmim të madh, që është vërtet i konsiderueshëm. Mbas atij çmimi ke një rafuzi në xhep të çmimit. Jo vetëm ajo. Kjo është pikpyetja se finalistët e katërt besoj të gjithë. Brava ke bonuse të tjera, Meridiani di shumë mirë. Më shumë do fitosh mbrapa. Se sa çmimi që do të marrish. Ajo është për me rastin e Luizit. Jo, ajo është si ato dekorata që i merr çmimi që nuk është se kanë një vlerë. Pra është pjesa e menaxhimit se sa mbrapa do jesh mbrapa. Nëse do jesh i aftë, ta menaxhosh pjesën mbrapa, unë mendoj që Luizi mund të jetë sot në njerëz më sukseshëm. Po pa për një periudhë shumë shkurtër. Sa i ka dhe talentin. Të gjithë kanë shprehur dëshirën për të qenë menaxher të famës së tij. Sa ai duhet të përzgjedh personat e dur që ta menaxhojnë famën. Besoj e gjaj ka zgjedhur tash se kush do jetë personi që do merret me menaxhimin e pjesës artistike të Luizit. Kush do jetë? Unë nuk mund ta them, po që është një person që ai ka besoj që ja ka besuar. Unë paka shumë e di, sepse kam lexuar diçka, dhe për mua ka qenë zgjedhja më të gjuar që e mund këtë bërë. Por që është djalë inteligjent, ja, e kupton domethënë, di, sepse është e vërtetë ajo që ka thënë, unë këtu kam qenë, edhe kemi thënë ne në për studio, ai këtu ka qenë. Ku janë gjithë të dashamirës, pse nuk dolën më përpara, ta mbështesin, tani mos e ka, kemi parë këngëtar pafunda që cilin kanë hedhur dorezën e bashkëpunimit. Po ku janë qenë më përpara? Sa i djalë talentin e ka pasur, ka fituar festival, ka fituar kënga magjike, ka fituar ethet. Qartë, po për pjesën e talentit nuk... Zhanri i muzikës që ka këtu Luizi, ta themi të roqë, është ke këngëtarët profesionistë. Shumë artist do thua shti. Po pra, shumë artist për profesionistë. Të cilët... Të tretë, jo komercial. Jo komercial, të cilët kanë probleme në gjithë botë. Do më thënë, Gjani Morandi, që është një gigant, dhe nuk mund të hajë do të me... Luizi këndon gjitha zhanërit. Dakord, po në Luizi ka për të të marrë një dasë nga fillimi deri në fund. Dëgjoj aty ku ishim, se unë nuk e diskutoj. Fal, e kemi parë para 4 vjetësh tek Vision Plusi. Mirë, unë maratona këngës. Shikoj, unë kam pëlqyer historikisht që kur ka dalë Qy i Vogël. Sepse unë kam qenë po me të njëjtën histori të Luizit, se kam qenë pallat pionerit, po për kitarë. Kam qenë pastaj lice, etj, etj. Dhe unë përqej këtë lloj artisti, por populli që po flasim nuk është se shef këtë gjë, populli shef atë më të absorbueshmen. Sepse kjo është e kultivuar. Populli ka shera dy që të rëgon që e dashuron ama si një. Sëse dhe në ethet jo, e majmë një shumë mirë se sa popularitet të morit të ketët. Sepse i gjithmon ka bërë një gjë, a i ka filmin. E dim shumë mirë. Shiko, dhe ke ethet, po të avere, a i me sy kishte feeling me njerëz. Unë e kanë ndjek e ethet, e kanë ndjek shumë. Dhe direkt aty kam thënë çfarë zëri paska, sa i ka zëtë mbushur, ka një diapazon shumë të mirë, dhe nuk punon me kokën, a i punon me gjoksin që nga nga teknike janë këngëtarët e rallë. Atëre, ky këngëtar, po, ama nuk është komercial, që thot djona. Absolutisht, po, ky është problemi, që duhet ai menaxheri pastaj që ta orientojnë në rrugën e duhur. Ta ndërthuri. Deklaratë besoj ndoqë edhe Fisnikun, po edhe shumë biznesmenë të tjerë, kompani. Edhe unë kam fol me këto familjarët e mi dhe jemi gati që në qofse Top Channel nuk jep çmimin e parë, jemi bëj një grup miqi, do i bëjmë 500 mijë dhuratë. Po t'ja japin, kush e kanë mend për t'ja dhënë këto dhuratat, le t'ja japin. Ne kemi parë vjet, atë vjet ju premtuan ilirit e tjetrit, edhe janë premtuar shumë mira euro. Sa vjetë pra janë këto zëra që qarkullojnë, njëri do t'ja japi apartamenti, po t'ja bëjnë dikush, po pse nuk ja bëjnë dhuratë që tani para? Pse nuk dali dikush publikisht dhe thoi që këtë hipotekën, unë ja kam bërë dhuratë Luizit. Para se dali nga shtëpia. Para sa dali fare. Pse s'del dikush që këto lekët, unë po ja kaloj Luizit, familjar për krizit jo mështë krizit në logari, sepse kam dëshirë nuk karën si, si është fitu, si është, a ke mbështet, se ti e ke mbështet të njërën për atë që farë ka të rëguar në lojë. Jo, a është fituës. Në basi fiton a i, dhe më thënë njerëzit bëjnë sigur gjenja asyre. Fitoj, ka marrë lek, tani s'ka më nevoj, mori këte, mori atë. Pra kush ka dëshirë, e kontribon e jep edhe më pafshim. Jo, atë modus vivendi, për staj, gosht dhe Nastradinit, që jo më bërë i kështu, jo më bërë i kështu, të i kam bërë shpin, po ku janë pra këto apartamente, pëse s'doli dikush që po më po, nuk po delë se kush e ka bo, po të shkojnë në televizor, të hipotekën, të thoj që... Do të apresin kur të dalje, aty do shifet. Dhe unë prandaj e pyta dhe Fisnikun, nëse do të japi dhe po fitoj. Dallon që mund të japi, por mund ngelet se mund të dalë një problem që nuk e japë. Është tjetër gjë që thotë që të bëjmë një kontratë aty që unë do ja. Po pa kushte, mos sepse unë po e mbështes të njërin pa kushte. Po. Po. Ose nëse do ja, po të fiton, do kesh keqardhje për jetën apo. Por nuk ka fare keqardhje. Unë e pëlqej këtë për mënyrën se si ka luajtur nga fillimi deri në fund. Pra se si ai ka arritur të çakordojë komplet një sistem të tërë produksioni,
se si i bënte, se ne dim shumë mirë, se si i bënte me spektaklit, të ndryshoshin mënyrën e të nominuarit, mënyrën e të shumë gjërave. Pra, ishte aftësia atit. Mm-hmm. Ok, unë për këtë pjesë që ka bërë, unë do t'i adhuroj këtë gjë. Nuk më intereson e fiton, apo se fiton. Qartë.